policisë kufitare, prandaj ata janë në reformën e policisë Kosovës dhe përpërsej veprimet e tyre mandatare janë konform linjës vijës e cila vij pra dirigjohet, menaxhohet, kontrollohet, komandohet nga policia jonë, nga menaxhmenti, nga strukturat komanduese. Në rast konkret bëhet fjalë për policinë kufitare, e cila është vepruar dhe është vepruar shumë mirë. Po në raste të tjera që kush edhe dim kur ka nevojë angazhohen në njësi shtesë mbështetëse, njësi speciale kështu me radhë. Tani për tani nuk janë njësi speciale në pjesën veriore. Nuk ka serioz. E qartë, zoti Qallaku, e diskutuam edhe më herët, edhe tha që nuk mendoni që ka rrezik. Por sa ka mundësi që të ketë një destabilizim të veriut në këtë situatë të tensionuar? Ka qenë edhe skenarë dhe teori të ndryshme edhe konspirative se në Serbia është armatosë shumë dhe tani Rusia hynë andej, Serbia do të hynë këndej, pa ato janë veç për folje, në të vërtet nuk ka kurgjë aty, nuk ka kurgjë serioze. Pse armatosë e Serbia është qashtje vëndete dhe politikës se një shteti që ne së mundëmi asmi u përzim në atë aspekt, asmi mundëm e ndiku. Sikur që kanë të drejtë edhe shtetet tjera më armatos. Realisht edhe logjikisht është e panevojshme se më të vërtetë nuk ka kërcënim Serbia nga asnjë shtet i regionit. As shtetet e tjera, Serbia është megjithatë shtet më i madh dhe më i fortë në region kuptimin edhe traditës edhe trashëgimisë ushtarake nga Jugosllavia, edhe infrastrukturës ushtarake kështu me radhë, edhe për ka numri banorë edhe për ka potenciali edhe ekonomik edhe ushtarak. Pra nuk ka nevojë, nuk ka arsye. Megjithatë është politike vendit tyne dhe ata le të bëjnë çka do duhen në vend. Po mos na ngusin neve të tjerëve që jemi në fshinësi. Prandaj, në këtë aspekt, nëse veçata armatosen, natyrisht, logjikisht edhe ne do duhej gradualisht të mendojmë këtë aspekt dhe spaku të konsolidohemi në atë masa të rezistojmë çfarë do sulmi edhe atakut që mund të na paraqitet në kuptimin e rrezikimit të sigurisë nacionale të Kosovës. E qartë. Atëherë, gjithë kjo, si fond të përmbledhja, a mendoni, profesor, që ka ndodhur nga vetë serbët lokale apo është drejtuar nga ana policia serbe në Beograd? Qarë mendoni jo? Po bjenë shpesh me përsërit. Po më thonë shumë shpesh, skenar janë të hartuar dhe dirigjohen nga Beograd. Dhe atëherë, kur ata veprimet i ndëmorin serbet lokale, dhe atëherë, kur nështë edhe qashtër kriminalë, jo nështë, për shumicën e herve qashtër kriminalë, në të vërtit, në esens, në prapasken, është politika zyrtare e Serbisë, në rrasë të konkret, këj Vučići, nga se inkurajohen, nëse jo direkt, indirekt, inkurajimin e kërën edhe strehimin e tyre, edhe përkrahin e tyre, edhe mbështetin e tyre në format të ndryshme që politika zyrtare e Serbisë në vazhdimësi, ndoshta 20 vjet e fundit radhazi, ka mbështet struktura paralele, ka mbështet çështje kriminale, ka mbështet individë të ndryshëm, të cilët qoftë në uniform, fillimisht në formatin e rojave turës, më pastaj struktura paralele, mbrojtja civile, lloj-lloj mekanizma dhe modalitete të organizimit në esenc tërkohën në vazhdimësi për proces ka qenë Serbia, shteti serb. E qartë. Ndonjëherë ndodhet çështje kriminale për interesa parciale, për interesa të grupit të interesit, por prapë në prapaskejnë metet Serbia cila inkurajon, imbështet, stimulon,